mbrojtje për dhimbje të gjurit. Në librin Tibul e i Meh, tregohet prej Muhammed Bakirit. Isha të Kyseni, biri i Aliut, kur erdi një burë dhe i tha: "O biri të dërguarit të Allahut, nga dhimbja e këmbës me vështirësi ka mardhur deri tek ti." Atëherë Hyseni i tha: "Ku je ti që nuk këndon mbrojtjen e Hasanit, të birit të Aliut?" Burri tha: "O biri të dërguarit të Allahut, si është kjo?" Dhe ai i tha: "Ne për ty vendosëm një fitore të qartë. Kështu Allahu të liroj ty prej mëkateve të mëparshme e të mëvonshme. Kështu Allahu e plotson mirësinë e tij ndaj teje dhe të udhëzon ty në rrugën e drejtë. Dhe Allahu ty të jep një ndihmë të fuqishme." Ai është që hodhi qetësi në zemrat e besimtarve, që ata të shtojnë bindje në besimin e tyre. Të Allahut janë ushtritë e qejve të tokës dhe Allahu është i gjithdituri i urti. Gjithashtu për dhimbjet e gjurit, pasi ke falur namaz, thuaj: "O më bujari që ke dhënë gjëra të mira, o më i miri të cilit i lypet, o më i mëshirshëm i atyre që u është kërkuar mëshirë. Mëshiroje pa fuqin time e shikimin tim të pakët dhe mëshiro mua nga dhimbja që kam." Për dhimbje të kërcimve, këndo ajetin e mëposhtëm 7 herë. Lexo atë që të është shpallur ty nga libri i Zotit tënd, askush nuk mund të ndryshojë fjalët e tij dhe përveç se tek ai nuk mund të gjesh vend strehim tjetër.